Nga ana tjetër ju thoni se zoti Berisha nuk do të marrë asnjë bashkim. Mendoni se kjo do të jetë goditja e fundit për të? Unë mendoj që pas 6 marsit mbaron kjo aventurë politike. Shtëpia e Lirisë mbaron ose nëse vazhdon është dëshirë e tyre për të vazhduar, por nuk i shoh ndonjë tarmë politike. Kur thoni Shtëpia e Lirisë, keni fjalën edhe për LSI-n apo vetëm për zotin Berisha? Ata shkojnë bashkë atë. Ata janë bashkë, patjetër, në koalicion janë bashkë. Pra, edhe LSI-a në një farë mënyrë zhbëhet? LSI-n e kanë mbajtur gjallë dy partitë mëdha. Si LSI-a duhet ishte shpërbërë përmes koalicioneve. Përmes koalicioneve, interesave të ngushta, detyrimeve personale. Ndryshe partia LSI-a nuk do kishte arsye dhe do të kishte ekzistuar asnjëherë. Pra tani kanë marrë fund interesat me LSI-n? Dhuratën më të madhe të LSI-s e bëri mandati fundit i Partisë Demokratike, që i dhuroi pothuajse të gjitha administratën dhe e bëri që të merrte më sa mbaj më 23 deputet. Atëherë le të presim deri të dielën për zhvillimet e fundit dhe nëse keni qelluar në kokë, siç e themi në mënyrë popullore për parashikimin që keni bërë. Ajo më që më qeson dhe që do të doja shumë të kisha qelluar që zgjedhjet ishin demokratike, mos kishte incidente, mos kishte rrëmuja, mos kishte probleme.